Vučić pse u largua gjithashtu Mike Watts sa do të qëndrojë në postin e tij Rubio dhe cilët janë kandidatët për këtë pozicion. Me kënaqësi do t'i bashkëbisedoj me gazetarin e mirënjohur Robert Papa. Zoti Papa, përshëndes. Përshëndetje. Steven Miller është kandidati kryesor për sigurinë kombëtare. Numri 2. Përjashtohet? Diku jo. Steven Miller është personi numër 2, është zëvendëshefi i stafit i zotit Trump. Trump e deklaroi vetë dje që faktikisht ai po e kryen këtë detyrë. U gjeti pa përgatitur relatë internim për Rubion, por është më shumë një kërcënim për J.D. Vance, duke treguar që tek Rubio mbase kam shumë besim për kandidaturën si president. Trump është tërhequr nga ideja që do të garojë për herën e tretë, e ka deklaruar. Si kështu? Sepse e kuptoi që nuk mund të realizojë, i kishin thënë një taktikisht që ajo do ishte një idiotësi që të kandidonte për president J.D. Vance dhe të kandidonte për zëvendës president zoti Trump, dhe nëse Vance fitonte të jepte dorëheqjen dhe të zgjidhej. Këto ishin diçka që nuk funksionon sepse kampi tjetër tha mund ta bëjmë ne me Obamën. Megjithatë Trump në 100 ditë të para, për mendimin tim ka qenë i suksesshëm, sidomos e para tek mbyllja e kufirit jugor, edhe pse Biden i thoshte që duheshin ligje të kalonin në Kongres, në Senat, kufiri është kontrolluar të paktën 95%, është i suksesshëm në nisjen e marrëveshjes me Ukrainën, mbas takimit 15 minuta në Vatikan e ka bindur Zelenskyn të firmos. Trump në një town hall ku dhe unë isha i pranishëm me Bill O'Reilly tha që nuk doja që të qeshnin me ne, kemi dhënë $300 miliard, egzageron, po të paktën janë $170 miliard dhe me kontratën e firmosur nga Zelensky, Amerika do të marrë prapë këto shpenzimet të mëdha. Ajo që më pëlqeu është që do të jetë një korporatë shtetërore 50-50, asnjëherë të mos privatizohet, do të ishte një skem shumë e mirë për Shqipërinë, për Kromin, për naftën, për Kosovën me trepçe nëse duan, duke pasur amerikanët si investitor. Ukraina e ka një mbrojtje sepse nuk mund të ndërhyjë Putini në një vend ku kanë investuar amerikanët. I vetmi problem janë tarifat, por askush nuk e di se si do të funksionojnë. A do të jetë suksesshëm apo do të dështojë. Stoqet janë të tërhequra, nuk din, ka një lloj frike tek investitorët, por fakti është që numri i punëve të reja ushtuan 177.000 vende të reja pune. Kjo ekonomi prodhon punë. Lidhur me buxhetin e Pentagonit, republikanët dihet që gjithmonë nxisin për buxhete më të mëdha, por ajo që nuk çudit është se edhe demokratët nuk e kundërshtojnë. Kompleksi industrial ushtarak kontrollon, ajo është kupola e madhe. Natyrisht këtu është dhe inflacioni, por është e frikshme një buxhet i tillë. Thuajse të njëjtën gjë Amerika paguan për interesat e uhas kombëtare që ka rreth 1 trilion kjo, 1 trilion shkon 2 trilion, deficiti tregtar 1.2 trilion. Trump kërkon që ta çbëj. Me vendosjen e Steven Miller, për mendimin tim është se konservatorët do të kenë një zë më shumë. Sipas ambasadorit Bolton, Trump tregoi që nuk ishte i përgatitur, shkarkoi këshilltarin e sigurisë kombëtare, duhet të bënte menjëherë mbrim. Bolton është këshilltari që ka ndonjur më gjatë 17 muaj. Po tregon edhe një lloj nxitimi. Pse ishte kaq i nxituar Trump? Ishte i detyruar mos vallë se shumë janë ata që mendojnë që u shkarkua Watts për shkak të WhatsAppit, pra grupit të famshëm. Po ishte tamam kështu se jo. Një lloj nxitimi, duke qenë se s'kishte ende emrin e Ala Rubios edhe të tjerë si këto. Çfarë flasin këto detaje, zoti Papa? Ishte një përplasje e klaneve brenda shtëpisë së Bardhë. Nuk thjesht për Signal duhet të heqë atë Pentagonin. Ka pas përplasje të Wallsit edhe me Rubion, edhe me Musk, edhe me antar të tjerë të atij që quhet klani i djalit Trump brenda shtëpisë së Bardhë. Dhe Walls nuk mund fitonte ndaj tyre, ai bëri diçka. Këshilli i Sigurisë Kombëtare është një ministri më vete brenda shtëpisë së Bardhë, ka njerëz profesionistë, këtë e di mirë nga Boltoni. Ai bëri pastrime të mëdha, duke larguar specialistë, duke vendosur njerëz politik të dëmton sigurinë kombëtare të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ideja që kaloi për ambasador në OKB më kujton kohën e Bashkimit Sovjetik kur doje të hiqje dikë. Posti i këshilltarit të sigurisë kombëtare është tejet më i lartë se posti si ambasador në OKB. Bolton në një bisedë në Zoom që kam pasur, unë kam pasur të dyja postet, I love që të jem në OKB, po si posti i këshilltarit të sigurisë kombëtare nuk ka. Hapi që Trump bëri na kujtoi
Kissingerin e kohës Nixonit, por nëse ti kthehesh tek ai kohë dhe hap një paralele me Nixonin, kjo nuk le një shije të mirë. Ajo që doja të veçoja që ka lidhje dhe me ne janë pollet. Fake polls që ndikojnë. Për shembull, kanë dalë pollet që 43% aprovojnë zotin Trump. Trump i thot dhe përmendi një McLaughlin, pollsterin e tij, që më nxjerr 50 me 55. Sipas Trumpit ideja është kjo: ti nëse merr më shumë demokrat në pollet e tua, ato dalin kundër meje. Sepse 77 milion që votuan për mua, thë Trumpi, nuk ka shans që edhe në pollet përgjigjet. E bëj këtë paralele edhe për pollet në Shqipëri. Është shumë e vështirë, sidomos me ne shqiptarë, të marrësh një përgjigje direkte, aq më tepër që pollet kryen në bazë të shkencës me njëmi vetë, do me një formulë, por nëse Trump thot këtu që ti nuk e ke këtë balancë demokrat-republikan, edhe unë si shqiptar ose shqiptar amerikan e them që nuk na janë dhënë të dhëna në Shqipëri. Sa përqind janë të PD, sa përqind janë socialist, sa përqind janë këto partitë e vogla, dhe nuk e kuptoj pse duhet kemi polle nga vendet huaja. Është një ndikim, ndërhyrje brutale, sepse krijon një imazh tërësisht ndryshe. Lajmi i mirë për ne, Ilir, është që administrata e Trump u tall me Vučić. Ideja që Vučić pati një pikërisht për atë do doja të pyesja. Tani na e zbart pak të gjithë të ngjarje se duket me shumë drejtësie edhe me prapaskena. Vučić ka shfrytzuar miqtë e tij Giuliani, Grenell edhe Trump Jr. për të shkuar në Amerikë për të zhvilluar një takim me disa personalitete, ndërta edhe Donald Trump. E gjitha kjo bëhet për të zbutur marrëdhëniet, duke qenë se Vučić i ka premtuar Vladimir Putin se do të shkojë në Rusi në festën e tij kombëtare. Por ndërkohë duket se dështoi apo jo, ka takuar vetëm një prezantuese, ka dhënë një intervistë në një radio, në mos gaboj jo shumë të rëndësishme, dhe pastaj është kthyer në Beograd. Çfarë ndodhi konkretisht? Është alibi gjendja e tij shëndetësore? Ishte Trump ai që mbasi mësoi 3 kumbarët e kësaj vizite i tha jo, stop, duke i dhënë gjithashtu edhe një mesazh se nëse ti nuk heq dorë nga Rusia me Shtetet e Bashkuara e ke punën pisk? Na e thuaj. Kjo e dyta nuk besoj, sepse ai ishte i butë me Putin. Ideja është që Trump mund mos me marr fare me këtë, është marr shefja stafit tij për t'i ruetur imazhin. Jo çdo gjë blihet me lobbying. Lobisti Giuliani ka shumë forcë, ka qenë avokati personal i zotit Trump dhe duket që ai takim në Mar-a-Lago do të kryej. Ideja që ai tha unë isha i smur pa atë rritje të presionit gjakut, ti nëse ke probleme zemre, më mirë se këtu nuk mund të kurohesh në asnjë vend botës. Kjo është një arsye ndaj ti u tallën, e përbuzën, dhe mua më vjen mirë se klani i Don Jr., Kushnerit dhe Dick Grenell poshtë nga klani tjetër i shef e stafit kabinetit, Stephen Miller, dhe persona që janë kundra këtij klani. Rama është pjesë e si vllauti Vučić. Mos u habit që Rama është orvatur që të kishte një telefonat magjike me Trump, nuk e pati, zot ta ketë kurrë. Vučić e pati që në 7 nëntor ishte ndikimi. Ndryshe do të kishte bërë publike. Është thjesht. Jo, e thoni është orvatur për ta pasur. Pa diskutim. Nuk e ka deri tani. Po është nga se niseni që është orvatur. Unë kam bërë matematikë në shkollë, dhe logjikën e kam thot. Personi që ka bërë këtë krushqin me Vučić dhe Ramën është Kushneri dhe Don Jr. me investimet. Ky ka falur Sazanin, ai ka folur qendrën e Beogradit. Dhe natyrisht telefonata që Vučić pati me Donin këtu, vetëm nga Kushneri është realizuar, se s'ka pasur shans se si të shkoj deri tek zyra e presidentit Trump. Dhe fakti, Vučić e publikoi, Trump jo tregon që këta janë zgjuar. Trump çdo gjë mund të jetë, vetëm budalla nuk është. Dhe imazhi i tij kontrollohet. Nuk është thjesht Trump, është ajo kupola i buxhetit 1.3 trilion, projekti 2025. Tani, një njeri që do shkojë në Moskë, që sfidon haptas Europën, i cili kërkon që në BE të hyjë të përfitoj miliarda, por në NATO jo, nuk ka se si të jetë aleat me këtë vend të madh. Dikur këta kanë qenë aleat shumë të mëdhenj. Kanë qenë pro-serb, Kissingeri, Nixoni, Milošević ka qenë drejtor banke këtu. Ato kohë kanë hikur. Mua më vjen mirë që si për Kosovën, si për ne, është një shuplak që i jepet këtij klani që janë dhe anti-shqiptar dhe anti-demokracisë. Është një heshtje e madhe
Rama ka 3-4 vjetë që s'ka shkelur në departamentin Amerikan. Me atë vizitën kur Blinken ja uli nivelin e përfaqësimit jo si kryeministër, por e priti si një ministër, si diku me Finlandën ose Lituanin. Tek pollet do e thoja këtë që nuk duhet të lejohet në Shqipëri pollet të ndikojnë tek votuesi. Është shumë e gabuar, pollet kanë dështuar këtu, nuk e di në Shqipëri, a i përgatisin këto pollet për të përgatitur rezultatin dhe për ta shitur më vonë që ja ku jemi, por ato që shikoj unë këtu, entuziazmi më shumë është nga krau tjetër. Megjithatë, janë shqiptarët ata që vendosin. Ne na shkatron sistemi zgjedhor, fakti është që të dyja palët e kanë pranuar. Partitë e vogla mund të marrin 200.000 ose 300.000 vota teknikisht dhe s'kan asnjë deputet. Pra shtrëmbrohet votimi. Se si do të reagojnë amerikanët ndaj nesh, unë mjafton të sjell qasjen që kanë për të djathën në Rumani, për të djathën në Gjermani, pra kjo administrat i ka dhënë fund mbështetjes të majtëve kudo. E thamë dhe herës tjetër, do të ketë shkurtime masive këtu. Rubio deklaroi publikisht që departamenti nuk do të jetë më platformë e të majtës radikale në dëm të forcave konservatore, nuk na përmendi ne, përmendi Hungarinë, Brazilin, por mbase nuk e njeh situatën, mbase do ta njoh më vonë. Ende vazhdojmë pa ambasador, do të largohen 700 vetë, pritet pra që të kalojnë në Kongres, të aprovohet struktura e re e departamentit amerikan. Trump në këto 100 ditë e para, urdhro. Po, po ngrihet edhe po përdoret gjithmonë më shumë kjo teza se Shtetet e Bashkuara të Amerikës se kanë humbur në një farë mënyrë interesin për Shqipërinë edhe për Kosovën, duke qenë se nuk kanë sjell ambasador kështu. Jo, s'është për ne. Është tamam kështu apo për çështje procedurale ende nuk kemi një ambasador në Shqipëri? Janë bllokuar 40 emërime ambasadorësh, nuk është vetëm për ne. Kanë kaluar vetëm Izraeli me Huckabee, pra ato se dhe ambasadët ndajnë me nivele, nuk kemi të niveli parë ose i dytë Shqipëria, janë 200 ambasadë. Kur të zblokohet, ka ndodhur një tip bllokim si një vit më parë, kur bllokonin republikanët, një senator ka drejt, është e çuditshme, një senator ka aq forcë të bllokojë emrimet. Tani ka ndodhur nga krau tjetër, derisa të gjejnë atë gjuhën marrëveshjen, por edhe ngarkuara më punë, ka të njëjtën forcë, kryen të njëjtën detyrë, ka të njëjtat lidhje dhe po të shikosh web page-in e ambasadës, ndryshimi ndihet. Është më i ftohtë, nuk ka mbështetje për qeverinë si kishte herën e parë, pra kjo administrat do të ketë një qasje tjetër. Mendoj që do të jetë një ambasador profesionist, Kostelan Qiku nuk është më kandidat, ka kaluar në një detyrë tjetër në departament, acting, nuk është përfundimisht, nuk hym tek emërimet politike. Këtu tregon që interesi ndaj Shqipërisë nuk është si ndaj vendeve të tjera. Nuk kemi një lob siç e kanë vendet e tjera, sepse nuk ka ndodhur që ne të kemi pasur në një emërim politik. Emërimet politike zakonisht janë Anglia, Franca, Gjermania, Moska dhe Kina. Këtu është ato kryesorët. Pastaj presidentët shpërblejnë donatorët, ata që kanë dhënë donacione, dhe kjo i ka dëmtuar sepse shpesh herë kanë pasur në poste të larta, si në rastin e BE-s, persone që solli shumë probleme me Ukrainën. Ka qenë një ambasador i emëruar në Itali që në kokën e vet filloi bisedime pa pyetur me Irlandën e Veriut, e hoqën për një herë, por ata që vendosin janë shefat e mëdhenj këtu në departament dhe rol mjaft madh ka këshilltari i sigurisë kombëtare, i cili është për mua më tepër se sa sekretari i shtetit, sepse kontakton çdo ditë me presidentin amerikan. Në këtë rast është Trump, është pak e vështirë të kontaktosh me Trump, dhe Trump, siç ma ka thënë Boltoni, rëndësi ka kush i flet i fundit. Dhe të fundit asnjëherë nuk kanë qenë antar të kabinetit, thotë ai. Por Trump, thotë Boltoni, të dëgjon vetëm 20% nga ato që thua. Nuk është pak. Nuk është pak. Nuk është pak. Jo. Një president që Bashkuar e Amerikës, Jo, nuk është pak për Trump. Normalisht në përfilimin e politikave Trump është atipik. Nuk ngjan as me Bushët, nuk ngjan as me Obamën, as me Clintonin. Megjithatë është një president që ka marrë 77 milion vota dhe po orvatet që të bëj përmbysje shumë të mëdha. Personi ose do të hyjë tek presidentët më të mëdhenj, ose do të humbas Kongresin. Ka një paralele, ngjason me Teddy Roosevelt, i cili bëri një luftë të madhe ndaj oligarkëve, Morgan, Rockefeller,
për të hequr monopolet, vuajtën shumë punëtorët amerikanë, rreth 2 vjet të papaguar, por ai fitoi. A do të bëj Trump që votuesi amerikanë të vuaj kaq gjatë? Unë them se jo, se ekonomia tregon shenjat rritjesh dhe të huajt janë trembur, shumë fabrika po vijnë këtu, Benzi deklaroi janë $8 trilion që do të investohen në Amerikë. Në Town Hallin ku tha që isha me Bill O'Reilly, ishte një ide që Trump tha unë dua të jetoj në një vend që nuk prodhon çorape, kanatiere, por që prodhon Boeing. Nuk ka pse të blejmë materiale të lira nga Kina, tha, një fëmijë më mirë të ketë 2 kukulla se 30. Kina po e ndjen dhimbjen. Anijet bosh po dalin nga portet, sepse në qoftë se ky vend që nuk ka nevojë për të importuar nga të gjithë vendet e botës ndalon, do të vuaj prodhuesi gjerman, prodhuesi kinez, sepse janë fabrika që funksionojnë duke shitur këtu. Si mundet thot Trump që ata shesin me miliona makina në Amerikë dhe ne nuk na lejojnë as një makinë në Gjermani. Ata shesin prodhime bujqësore këtu, nuk blejnë prodhimet tona fantastike bujqësore, thotë ka një problem për mendimin tim se mund të jenë me OMG, por ti në treg duhet i lejë. Ka shumë barriera ndaj Amerikës, ajo që mendimet e Trump edhe si president i Shtetit Bashkuar të Amerikës janë krejtësisht legjitime. Do të ndahemi në një pikë ku do të futet në histori për mirë apo për keq. Duhet t'i japim pak kohës. Ka edhe një pyetje të fundit për kurioziteti im i madh. Zoti Papa. Alcatrazi ishte kthyer në destinacion, ëh? Nice, e hapit. Së fundmi Trump ka vendosur që ta kthejë ashtu siç ishte në një kohë ku të vuajë dënimin kriminal të një rrezikshmërie të lartë. Përse? Ishte ideja që kriminalët të niveleve krimet monstruoze dhe sistemi i burgjeve në Amerikë është i ndryshëm. Ka vende që Alcatrazi është tipik i egër. Këta njerëz meritojnë që të shkojnë në burgje të tilla. Ideja ishte për të dërguar në Salvador. Urimi është që mos të ketë edhe amerikanë Alcatraz, ka ata që vjedhin në Shqipëri. Burgu do të jetë burg. Për kriminalët nuk do të ketë mëshirë, nuk ka asgjë të keqe. Një gjë tjetër sot ka thënë që nuk e heq opsionin e marrjes ushtarakisht Groenlandën ose Greenlandën si themi ne këtu. Janë materialet e rralla që i do. Teknikisht nuk e ndalon dot askush. A do ta bëj? Beson se do të ndodh? Po nuk ka nevojë, aty jetojnë 60.000 rinj, 50.000 njerëz dhe 50 amerikanë të bazës ushtarake. Në qoftë se ti çon 20.000 amerikanë bazë, arin do të jenë më të theshtur, mineralet do të shfrytëzohen. Femo. Kudo në Shqipëri.